A janë devijuar votat e pakicave jo serbe në zgjedhjet e 14 shkurtit nga Bekim Shehu. Përfaqësues të shumicës së pakicave jo serbe kanë kërkuar reagimin e përfaqësuesve ndërkombëtar për atë që ata e quajnë manipulim të listës srpska për përkrahje të caktuar të disa deputetëve nga rradhat e komunitetit bosnjak. Kjo për faktin që partitë të caktuara të komuniteteve jo serbe morën vota në vendbanime ku jetojnë vetëm serb. Me këtë, po pretendohet se lista srpska, krahas 10 deputetëve të saj, po synon që në rradhat e veta të ketë edhe deputet të pakicave të tjera. Gjuević, do të garantojmë vendet tona. Njohës të çështjeve juridike, thonë se vendet e garantuara që ju takojnë komuniteteve jo shumicë, pa u respektuar autenticiteti i votës, jo vetëm që e humbin kuptimin e tyre, por edhe bëhen pengesë serioze për funksionimin e demokracisë. Osman Gjuević, nga Partia Bosnjake Naza Iniciativa, ka kërkuar reagimin e pranisë ndërkombëtarëve për rezultatet e zgjedhjeve parlamentare të 14 shkurtit. Sipas tij, partitë të caktuara të komuniteteve të tjera morën vota në qytetet ku jetojnë vetëm serbët. Ai ka thënë se kjo është shkelje kushtetutës së Kosovës, teksa ka paralajmëruar ndjekjen ligjore. Ne do t'i përdorim të gjithë mekanizmat ligjor për të garantuar vendet tona. Ftojmë institucionet relevante dhe ndërkombëtarët që të reagojnë ndaj kësaj çështje dhe të sigurojnë që mos të shkelen të drejtat tona të garantuara me kushtetutë, ka thënë Gjuević. Akuza për listën serbe. Disa parti bosnjake dhe rome kanë akuzuar drejt për drejt listën serbe se ka ndikuar në shtimin e votave për partitë të caktuara vetëm që të shtrinë ndikimin e saj në kuvend për te 10 ulëseve të veta. Partitë e pakicave jo serbe organizuan një marsh në kryeqytet ku kundërshtuan kështu synimet e listës srpska. Ata thonë se lista serbe e udhëhequr nga Goran Rakić ka vënë qëllim që të mbledh vota për 3 subjekte politike të komuniteteve të tjera jo pakic, një bosnjake, një rome dhe një gorane, në mënyrë që të llogarisin me 3 deputetet e tyre në kuvend, krahas 10 deputetëve të saj që i ka të garantuar. Balje, e rrezikshme për Kosovën dhe komunitetet. Partia e Komuniteti i Bashkuar, UZAH, i Adriana Hoxhić, Iniciativa Rome, RI e Gazmen Salijević nga Gračanica dhe Partia Unike e Goranëve e Adem Hoxhës do të kenë nga një deputet në parlament në bazë të rezolutave të zgjedhjeve të 14 shkurtit. Kryetaria e Unionit Social-Demokrat, Duda Balje, që vjen nga rradhat e komunitetit bosnjak, ka thënë se partitë e sipërpërmendura janë në linjë me listën serbe. Koalicioni Vakat ka afër 1000 vota nëpër komunat serbe, kurrë nuk ka pasur deri tash. Edhe është evidente, ata janë pjesë e planit lista serbe. Adriana Hoxhić nuk ka pasur më shumë se 700 vota të bosnjakëve. Më shumë se 6.000 vota ka pasur nga serbët nëpër komunat serbe. Unë do të bëj ankesë në gjykatën kushtetuese dhe PZAP për shkak se ata kanë shkelur kushtetutën dhe unë mendoj se kjo është shumë e rrezikshme për Kosovën dhe komunitetet në Kosovë, tha gjatë marshit protestues Duda Balje. Për 3 ulëset e garantuara për komunitetin bosnjak në kuvendin e Kosovës, kanë ngëruar 5 subjekte politike bosnjake: Koalicioni Vakat, Unioni Social-Demokrat, Partia e Re Demokratike, Iniciativa e Jon dhe Komuniteti i Bashkuar që udhëhiqet nga Adriana Hoxhić. Sipas rezultateve të zgjedhjeve, më së shumti vota nga këto subjekte ka marrë Komuniteti i Bashkuar, Adriana Hoxhić. Ky subjekt ka siguruar një ulëse të garantuar në kuvendin e Kosovës, po ashtu edhe Koalicioni Vakat ka siguruar një ulëse të garantuar në kuvendin e Kosovës. Dhe një ulëse të garantuar për komunitetin bosnjak e ka marrë edhe Partia e Re Demokratike NDS. Akuzat se Partia Komuniteti i Bashkuar Bosnjak ka bashkëpunuar me listën srpska i ka hedhur poshtë udhëheqësja e këtij subjekti politik Adriana Hoxhić dhe përfaqësues të listës srpska. Hoxhić thotë se nuk ka pasur asnjë marrëveshje me listën serbe, siç është pretenduar ditët e fundit nga përfaqësues politik të pakicave në Kosovë. Nuk kemi marrëvesh që me na sjell votat. Lista serbe është legjitime në Kosovë. Nuk është e vërtetë që ka marrëveshje me listën serbe. Bashkëpunimi im me përfaqësuesit e listës serbe në komunën e Mitrovicës Veriore nuk ka dëmtuar asnjë komunitet. Nëse unë marr besimin e qytetarëve, do të punoj vetëm për interesat e komunitetit tim dhe komuniteti im është komuniteti bosnjak, ka thënë Adriana Hoxhić. Vjosa Osmani, kemi ndërhyrje të drejtë për drejtë të shtetit serb. Shqetësimin për ndërhyrjen e Beogradit zyrtar përmes listës srpska në procesin zgjedhor në Kosovë e ka shprehur edhe ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani. Ajo ka thënë se në zgjedhjet e 14 shkurtit, tek votat e komunitetit, kemi ndërhyrje të drejtë për drejtë të shtetit serb. Për fat të keq, ndërhyrja nuk mund të reduktohet këtu në ndërhyrjet e listës serbe. Kjo është ndërhyrje drejtë për drejtë e Vučićit. Pra është ndërhyrje e një shteti, pra shtetit serb, në një proces elektoral të një shteti tjetër, në këtë rast të Republikës së Kosovës, gjë që ndalohet edhe me të drejtën ndërkombëtare, ka thënë Vjosa Osmani.
duke shtuar se ajo këtë shqetësim e ka shprehur edhe te komuniteti ndërkombëtar. Unë kam shprehur këtë shqetësim në kontaktet e mia me Washingtonin, Berlinin dhe Brukselin, por edhe me kryeqytetet e tjera, sepse kjo shkon përtej zhvillimeve tona të brendshme dhe tregon për një qasje destabilizuese të Serbisë në rajonin ton, thot Osmani. Vjosa Osmani thekson se komunitetet do të ankohen sepse u është shkelur e drejta e tyre. Kjo duhet të ndodhë kur të certifikohen rezultatet. Për ekspertë të çështjeve juridike, është e rrezikshme për demokracinë nëse ndodh që lista serbe, që e ka mbështetjen e Beogradit zyrtar, të ketë ndikim tek deputetët e pakicave jo serbe. Ehat Miftaraj, drejtori i Institutit e Kosovës për drejtësi, thotë se vetë fakti që përfaqësues të komunitetit bosnjak marrin mira vota nga serbët është devijim i vullnetit të interesit të bosnjakëve dhe përfaqësim jo adekuat i tyre. Një lojë politike mes listës serbe me partitë të saktuara, qoftë bosnjake, qoftë rome, e cënojnë në rend të parë rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. I cënojnë parimet bazë me të cilat Republika e Kosovës përmes kushtetutës ju garanton komuniteteve jo shumicë në Kosovë të drejtën për të përfaqësuar nga përfaqësues legjitim, që pasqyrojnë interesin, vullnetin e komuniteteve jo shumicë në Kosovë. Me vetë faktin që përfaqësues të komunitetit bosnjak marrin mira vota nga serbët, kjo me të vërtetë është devijimi i vullnetit të interesit të bosnjakëve. Është jo përfaqësim efektiv të adekuat të interesave të tyre, shkroi Ehat Miftaraj në profilin e tij në Facebook. Ndërkohë, 48 organizata jo qeveritare të komuniteteve jo serbe në Kosovë, në një komunikat të përbashkët për mediat, kanë shprehur shqetësimin e tyre lidhur me zhvillimet pas zgjedhjeve të fundit në Kosovë. Ato thonë se ekzistojnë përpjekje që të uzurpohen vendet e garantuara për bosnjakët dhe komunitetet e tjera jo shumicë në kuvendin e Kosovës. Sipas tyre, përpjekja për të uzurpuar vendet bosnjake në kuvendin e Kosovës me vota nga komunitetet e tjera është një veprim flagrant i shkeljes së dispozitave kushtetuese dhe të drejtës së një populli jo shumicë për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre që do të mbrojnë interesat e vet. Pas certifikimit të rezultateve përfundimtare nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, këto organizata jo qeveritare të pakicave jo serbe dhe përfaqësues të pakicave bosnjake dhe rome kanë paralajmëruar se do të ankohen në gjykatën kushtetuese, nëse mekanizmat paraprak që janë në kuadër të KQZ-s nuk sankcionojnë, siç thonë, devijimin e votës për komunitetet jo shumicë që kanë vendet e garantuara në kuvendin e Kosovës. Ato u kanë bërë thirrje të gjitha institucioneve kompetente në vend që të adresojnë problemin dhe të anulojnë mandatet jo kushtetuese, si dhe u kanë bërë thirrje përfaqësuesve të huaj diplomatik në Kosovë që të përfshihen në zgjidhjen e këtij problemi.